kemi dashur dhe vlerësuar si një nga figurat më të shquara të kinemas dhe teatrit shqiptar, por tani vlerësimi i tij është shënuar në një shkallë ndërkombëtare. Aktori i njohur Ndriçim Xhepa është cilësuar si aktori më i mirë në Festivalin Ndërkombëtar të Teatrove Kosova Imfest 2005. Në këtë festival morën pjesë 7 trupa teatrore nga vende të ndryshme të botës në një konkurrim që ka zgjatur nga data 1 deri më 7 tetor. Shqipëria është prezantuar me pjesën Kapitulli i dytë i regjisorit Mehmet Xhelili. Për interpretimin e tij brillant në këtë pjesë, Ndriçim Xhepa është nderuar me çmimin si aktori më i mirë i festivalit. Festivalet ndërkombëtare, ballafaqime ndërkombëtare, edhe artistin, edhe regjisorin, edhe aktorin e ballafaqojnë në mënyrë më serioze, më me ndoshta edhe kërkesat e spektatorit apo të regjisë apo të skenografisë janë një çik më direkte, por do ballafaqohet tek e fundi me nivel evropian, siç ishte ky rast. Teatri Kombëtar ka iniciuar një sër turnesh dhe pjesëmarrjesh në festivale të ndryshme ndërkombëtare të teatrit, duke shënuar prezantime mjaft dinjitoze.